Përshëndetje, përshëndetje, grupi I shkollës së jetës, shpresoj të jeni mirë. Kam dalë pak më herët, se sa ky orar jon e zakonshëm I live-it të shtunave në orën 5, sepse kam në fakt një takim, përshëndetje Florentina, që nuk mund ta lëvizja, dhe më duhet ta bëj këtë live tani. Kështu që do flas me vete dhe me Florentinën, si që unë jam suar tashmë dhe më digjoni më vonë dhe pastaj bëjmë bashkë bisedim në komente, si që ne bëjmë gjithmonë. Do me thënë, këto live-et që unë bëj dhe gjithdo komunikim në fakt më vjen shumë naturalisht dhe mendovaj që të kap disa tema. Në këtë live, përshëndetje Afërdita, përshëndetje, po si jeni duke kaluar Luanesha, jeni hot, cold, keni vap, po shkoni në plazh, si po ja kaloni weekendin. Unë kam ardhur në lagje tjetër, sot kam ardhur në New Jersey, dhe jam pak larg nga New Yorku. Dhe këtu që nga shumë bukur, New Jersey është, kë kemi nga New Jersey në grup, kemi shumë shqiptar që jetojnë këtu. Është një vend I qetë, ka më shumë hapësirë, shtëpiat janë më të mëdha, njerëzit si më të qetë, se sa nga New Yorku. Kështu që kam marrë këtu në fakt një takim me Arbon, për takuar disa zonja shumë të mira nga skuadra Arbonit, kështu që do të bëjmë një event me zonjat të tjera dhe gjithmonë kur bëhet fjalë për takime dhe për të takuar njerëz dhe për të mësuar nga njëri tjetri, jam gjithmonë e gatshme dhe e para. Dhe shpresoj që të bëjmë dhe më shumë dhe së bashku me gra shqiptare. Ne kemi hapur një grup në fakt me gratë e New Yorkut, që gratë shqiptare New Yorkut, Luanesha New Yorkut që jetë mund. Edhe akoma s'po e nuk po I bëjmë ato takimet. Tentojmë, por nuk kemi mbledhur akoma apo jo Afërdita dhe Florentina. Kështu që do ta bëjmë bam. Do ta vëmë në kalendar siç të mundë duhet ta bëjmë. Se pos morim iniciativë, ikën koha dhe fluturon edhe kalon viti, kalojnë muajt. Kështu që duhet ta vendosim në kalendar, unë kam thënë shpeshherë që unë kam mësuar të vlerësoj dhe të investoj shumë tek lidhjet me njerëzit, se në fund të ditës këtë kemi njëri tjetrin. S'do mbetet asgjë tjetër apo jo, kështu që lidhjet me njerëzit janë gjithmonë shumë të rëndësishme dhe unë e vlerësoj shumë. Vlla im është këtu Erland, përshëndetje. Hera parë që vjen vlla im në live. Unë kam dhe një vla, kam dhe një motor, kam dhe një vla, mi ka dhe në zotit të dy, kështu që jam blessed, e bekuar. Me që biseduam për lidhjet me njerëzit, mendova të flisja pak më shumë, se shumë nga ju më, jo shumë nga ju, por me shumë njerëz që punoj, jo vetëm komunitet shqiptar, por edhe gjithë bota globale, flasim shpeshherë ose me audiencat e tjera që un kam, flasim shpeshherë për lidhjet me njerëzit dhe më duket se po vin këto zonja, se po shikojmë nga pak. Nuk e di, shikoni atë shpinat janë? që të thoja që bëhet shpeshherë pyetja se si mund të mbajmë lidhjet martesore gjallë apo jo kur kemi shumë vite. Për shembull, bashkëshortin tim bën 20 vite që jemi bashkë. Wow, dy dekada, jemi rritur bashk, kam takuar 17 vjeç, nuk e rekomandoj, sot normalisht që di më shumë edhe jam me maturuar, si që thonë nga ne, nuk më ka dalë keq, por do t'ju shpjegoj se pse nuk më ka dalë keq, që mendoj ju që ka qenë një, puna e përbashkët që kemi në bërë të dy, duke u rritur së bashku, disa gjëra të rëndësishme në lidhje që e kanë bajtur lidhjen e fort. Por jo, nuk e rekomandoj, shumë e re kam qënë, por ja, ishin ato rrugët e kulturës, apo kjo mënyra si programohemi, që ne vajzat dhe gratë duhet
të martohemi, të kemi familje, kështu ashtu. Normalisht nuk bëjmë pishmanë, se si shtash vazhdojmë të jetë lidhja shumë shumë e fort, por jo pa punuar në të, jo pa qëllimshëm, si shtamu çdo gjë. Asgjë nuk vjen letë, çdo gjë duhet të punojmë, por puna më e rëndësishme është me veten. E kam thënë shpeshherë, po edhe këtu është e vërtetë, se kur unë u ktheva te vetja ime duke u marrë me veten time, pastaj u rregullu dhe lidhja, apo jo. Se të gjitha janë, do të thënë të gjitha rrotullohen tek vetja. Por do them disa gjëra që unë mendoj kanë qenë shumë të rëndësishme, që unë tani kur kthehem prapa, e kuptoj që këto ishin ato një 2-3 pika që na kanë mbajtur lidhjen të shëndetshme dhe të gjatë, afatgjatë. Një nga gjërat e rëndësishme ka qenë inteligjenca emocionale dhe komunikimi në çift. Nuk është që të dy nga ne kemi pasur një modele të shëndetshme se si mund duhet të komunikojmë apo dhe mos ose si të reagojmë me emocionet tona. Mendoj që kjo është diçka që si kulturë ne nuk na është mësuar. Se si të menaxhojmë emocionet, se si mos të derdhim emocionet negative të njëri tjetrit. Kjo është një punë e vazhdueshme, por ka qenë gjëja më e rëndësishme që unë personalisht kam mësuar. Se edhe unë kam bërë dhe ai e ka bërë, normalisht se të dy. Unë them në çdo bashkëpunim apo në çdo partnership janë dy veta. Asnjë nuk është vetëm një. Dhe të dy co-creating energjinë e bashkëpunimit apo të çiftit apo të partnershipit. Do bëkëm i barbecue. Më falë se jam është shpërqëndruar, zonja. Se nuk jam në ambientin tim të sigurt. Shikom nga dhe telefoni. I'm a mess today. But it's okay. Okay. Lejom të jem edhe mesë. Jemi gjithë një whole mess. Me kemë kërë një dritë këto të ne. Okay. Që ndodhe. Përshëndetje. Përshëndetje Marseda. Përshëndetje. Dita përshëndetje. Çdo gjë nis nga vetja dhe përfundon aty. Patjetër, shfuqia më e madhe që kemi është shfuqur Zotit që e dim tani. Se na ka çliruar si njerëz, na ka liruar. Se kjo është një gjë tjetër në fakt, me që ma kujtove Marseda që unë mundoja të kontrollohesha në lidhje bashortin tim, se nga frikrat, nga që se kisha akoma sigurim të gvetja, duhet rregulloja shumë programime që kisha marrë, edhe mendoja që gjëja që kisha më në dorë unë, ishte kontrollimi i tjetrit. Ah, sa e vogël kam qenë. Dhe normalisht kur e kuptoja, sa më shumë u zhvillova, aq më shumë e kuptova sa një minutë më e vaj, se vetëm person që ke në dorë zhvillja jote. E normalisht nuk krijon një lidhje shëndetshme, se ka mund të kontrollojmë sot asnjë. Kështu që ja, kjo është një këshill për shembull që e kam mësuar, që nuk ka kontroll, njerëzit janë të lirë, ti kontrollon veten tënde, emocionet të tua dhe mënyrën se si ti reagon. Dhe këtë nisa të them para se të më binte telefoni që komunikimi në çift ka qenë shumë e rëndësishëm dhe menaxhimi i emocioneve nga të dyja palët. Tani dikush e bën më mirë, dikush më keq, ose dikush do më pak kohë ose më shumë, kjo është pjesë tjetër. Por unë po them pak a shumë ato gjërat e ngjashme, ato thelbin e gjës, që siç ju e dini që unë nxjerr mësimet edhe mundohem ta kuptoj gjën nga thelbi. Mos menaxhimi emocioneve, sidomos negative, se jeta ka stresa, jeta ka ulje ngritje, dhe në çift edhe pa në çift, është çdo gjë proces, është çdo gjë cikël. Jo gjithmonë do jemi lart, jemi dhe poshtë, kemi strese, kemi gjëra ndodhit sfida jeta, të gjithë kemi, por mendoj që në marrëdhënie me çift është mirë mos i derdhim këto energji negative të njëri tjetrit ose emocione negative të njëri tjetrit. Domethënë të kuptojmë se cili të krijojmë hapësirat tona të sigurta dhe ta dim se si të kopim me këto emocione negative sepse të gjithë ndodhin, a? Emocionet negative nuk janë problem, nuk është në një disfat jetë. Emocionet negative janë pjesë jetës si emocionet pozitive. Problemi është kur nuk menaxhohen
ose kur ne I derdhim tek njerëzit tanë të dashur dhe në fakt të problemi tjetër është që ne të njerëzit të dashur I derdhim më shumë se sa ke bota, se ke bota jemi më të kontroluar ose të njerëz që nuk I njohim, kështu që ke njerëz të shtëpis I derdhim se ndihemi të sigurt edhe po normalisht që kjo nuk është gjë e mirë se kush ta ka kusurin që ti e lodhur një ditë për shkakun punë edhe shkon edhe bjen e bërtet familjes për shkakun është nuk është mirë. Besoj burrat kanë nuk dua ti ndaj, por është një menaxhim emocioni që të dyja palët duhet ta bëjnë në çift. Kështu që besoj kjo është një diçka, një gjë tjetër është komunikimi dhe dëgjimi midis njëri tjetrit. Dhe ajo mos operojmë tek gjëja që duhet që të kemi gjithmonë përgjigje për diçka. Për shembull, unë I them shumë shpesh burrit tim që kur kam diçka dhe dua ta flas diçka, nuk do thotë që ai duhet gjej një zgjidhje. Ose me nga ana tjetër, edhe unë, kur dikush të flet, nuk ka nevojë që ti të gjesh një zgjidhje ose të japësh opinion për një herë. Do me thënë, ne duam, si që një umane, vetëm të dëgjohemi. Vetëm ti të më thuar që unë e kuptoj që ti po kalon diçka. Të kuptoj, kaq. Nuk ka nevojë ta kuptosh, por rëndësi ka që të thuash që e kuptoj, që ti ndjehesh në këtë lloj mënyre, dhe është komplet zgjidhja jote të ndjehesh në këtë lloj mënyre në këtë moment. Dhe mos mundohemi që ta kthejmë mendjen e personit apo ta kthejmë te vetja jonë që ta minimizojmë ndjenjen. Për shembull, po pse ndjehesh ti keq ose pse je mërzitur, të gjitha në rregull I ke për shembull. Këtë kam dëgjuar kur domethënë shpeshherë gjatë rritjes time në Shqipëri. Po çka ke, pse je mërzitur? Çdo gjë mirë është. Po mirë mund të jetë nga ana jote, por nuk është mirë për mua. Kështu që të lejojmë emocionet ti kemi të gjithë. Por vetëm të dëgjojmë njëri tjetrin dhe mos mundohemi që ti minimizojmë tek njëri tjetri dhe siç thash mos mundohemi të kontrollojmë mënyrën se si ne duhet të ndjehemi. Duhet të mbajmë hapësirat e njëri tjetrit dhe të dëgjojmë metoda të ndryshme siç thash që të menaxhojmë emocionet tona, kaq se menaxhimi emocioneve nuk na është mësuar dhe unë e them gjithmonë, po sa e rëndësishme që nga kjo gjë në jetë. Se menaxhimi emocioneve menaxhohet çdo në zonën që jemi. Menaxhimi emocioneve nga emocionet I vën ke një mendim, nga mendimi fillon me një veprim, kështu që po s'menaxhuam emocionet, pastaj ku do të shkojmë? Një diçka tjetër që ka mbajtur lidhjen afatgjat, besoj unë të freskët, sepse do punë, siç thash, për ta mbajtur çdo gjë të freskët, siç e mban trurin të freskët, siç je gjithmonë duke mësuar, gjithmonë duke ecur, evoluar, siç je një njerëzore dhe domethënë dalja të dy vetëm me njëri tjetrin, nuk ka rëndësi të jetë një vacation e gjatë apo një udhëtim I gjatë, po edhe një orë, dy orë të pish një kafe diku, dalësh nga rutina. Është kaj shumë e shëndetshme për connection, për lidhjen me njerëzit, ose me partnerin. Se aty pasaj, si shtash, nuk ke këto distraction të ditës, dhe je I përqëndruar të personi. Do me thënë, në qënje të humane, është shumë rëndësishme të jemi prezent me njëri tjetërin, por normalisht që kjo nuk do dhe gjithmonë, dhe prandaj pasaj, ndjehemi disconnected emocionalisht të çlidhur, si thon disconnected ship, më duket të çlidhur emocionalisht. Kur je I çlidhur emocionalisht, e keni vënë re ju për shkak që jeni në një lidhje që zieni gicimici për çdo gjë. Për çdo gjë të vogël, edhe gjëra që s'ka rëndësi sepse nuk jemi çlidhur emocionalisht, edhe po ta shikosh, por unë kshu e diktoj që okay, është ka ardhur koha me me marë qantë me dalë, me hitë ku. Mendoj kjo është shumë shëndetshme. Dhe mendoj që është dhe shëndetshme kur çifti bën gjërat e tyre individualisht, jo gjithmonë bashkë, kjo gjithmonë me fëmijët. Gruaja të ketë gjën e saj, burri të ketë gjën e tij, sepse edhe kjo mungesa na ndihmon që të kuptojmë vlerën e njëri tjetrit, sepse ndryshe e marrim për të mirë qenë njëri tjetrin dhe pastaj normalisht nuk e vlerësojmë atë gjë që është shumë e vlefshme për ta vlerësuar. Dhe mendoj që kjo vjen kur nuk I kemi krijuar
vetes këto lloj kushteve të reja, kushtesh të reja. Besoj këto janë ato disa gjëra që duke reflektuar janë kanë funksionuar. Të paktën për mua që vazhdon jetëgjatësia e jetës së çift për shumë vite dhe shpresoj të vazhdoj, jo? Asgjë nuk është nuk jam ato persona që mendoj që çdo gjë është për jetë, mënyra si jemi programuar. Unë mendoj që jeta është me sezone, rëndësi ka që për atë fazë që jemi dhe stage, që jemi të ndihemi mirë dhe du me thëmë të jemi të realizuar me njëri tjetërin. Pastaj, qëfar do ndodhë mas shumë vite, asnjë nuk e di, kështu që mere jetën si të vi, është një shprehje shumë e vlerë, mendoj, por normalisht që nëse do diçka të ecë mirë, duhet bashkëpunim dhe do effort, do punë, si çdo gjë tjetër. Dhe puna është e bukur, po nga njerë mund t'jetë edhe, you know, pak punë e thellë me vetën, por si thonë asaj, jam kujtuar tani duke drive, se unë kur jap makinës, meditoj, e përdor si terapi, për të procesuar shumë gjëra që ndodhin, biseda, e çdo gjë të gjës që unë bëj, dhe më erdhi një mendim sot që thash, ok, po ndaj edhe me ju tani, sepse ndërkohë po bëjnë gati, e shop njerëz e tu, që në jetë, shkolla jetës në mësën, që kur bëjmë gjë në vështirë tani në konë prezente, ne i kemi më letë pak më vonë. Por shumë njerëz duan e bëjnë të kundër tënë, duan të bëjnë gjënë më të letë tani, që të ta heqin qafë, dhe pasaj më vonë i bëhet më e vështirë. Kështu që kur bëjmë gjën më e vështirë tani, megjithëse është e vështirë, kushdo, edhe unë nuk dua shpeshherë të bëj gjëra të vështira. Jemi njerëz, edhe unë njeri jam, nuk e dua, por kur e ke qartësuar atë vizionin që them unë, që kjo gjë është e rëndësishme për mua, nëse është vërtet e rëndësishme për ty, do të ulim pak kokën dhe të bëjmë gjën më e vështirë, edhe nëse nuk na pëlqen, sepse gjithmonë rezultati për pak më vonë do të na kthehet kjo gjë mbrapsht në të mirë si gjithmonë, për gjithmonë. Kështu që mendoj që kjo funksionon në të gjitha fushat e jetës. Edhe në marrëdhënie dhe në ato vështirësitë të përditshmërisë, për të shkuar në një punë, për ndërtuar veten, për të ndërtuar një sipërmarrje, prindërimin, duhet bëjmë sa gjëra të vështira që shpeshherë e di pse janë vështira në fund ditës, është se janë të reja. Se domethënë edhe kjo vështirësia është për percepcion. Unë them nuk ka realitet në jetë, çdo gjë është perception. Është mënyra se si kundërshtrimi njeriu, programimi, besimet e tij e shohin gjën. Prandaj bukuria është në sytë të gjithë secilit. Kush lidhet me një, nuk lidhet me një tjetër. Energjia është ndryshme me njëri tjetërin. Do me thënë, është vjeta është kaq me ngjyra, por kemi ca ligje universale. Dhe besoj që kjo është një nga ato ligjet universale që duhet bëjmë gjë në vështirë tani. Më kujton kjo investimin në tek vetja jonë. Që ne në fakt nuk kemi rritur që kjo të jetë diçka që ne mendojmë që ne jemi të e meritojmë. Ne mendojmë që kur investojmë të vetë, ja marrim kohë për vete, ne nuk e meritojmë këtë gjë. Do me thënë, kemi punë shumë probleme me këtë gjë, se shoshën shumë forma. Kështu që mendoj që kur investojmë të vetë, ja bëjmë gjë në vështirë, bëjmë gjë që na frikson, marrim disa risë që e pak më të mëdhaja, sepse gjithmonë me atë shpresën, shpresave vdese fundit, është gjëja më fjala më e rëndësishme e urtë shqiptare. Edhe asnjëherë s'do të ketë shpresa, se shpresa është besimi, se po të humbi kjo, atëherë çdo gjë është skepticizëm në jetë, errësirë. Njeriu nuk funksionon mirë në errësirë, nuk shet dritë në fund të tunelit. Kështu që mendoj që kur i bëjmë gjën e vështirë tani, rewards, ato investimin do na kthehet gjithmonë mbrapsht në këtë gjë. Kështu që është cikli i jetës. E bëjmë gjën e vështirë tani, marrim vendimet e vështira tani, në mënyrë që më vonë ta kemi më të lehtë gjën. Se nëse më vonë do ta bëjmë, e tani e duam të lehtë, më vonë do të bëhet më e vështirë, sepse ti s'e ke hedhur hapa tani për të arritur atje.
si çdo gjë duhet mbjellur toka. Duhet futur, duhet investuar, pastaj që ta marrësh frutin. Për shembull, njerëzit për shembull që punojnë, që kanë punuar tokën përpara nesh, e kanë kuptuar këtë gjë. Që cilat janë stinat, domethënë në vjesht, mbjellë toka dhe pastaj se nuk jam shumë në këtë pjesës, s'ka qenë ajër pjesë e diçka që do bërë, që do bëj, por shpesoj një sinonim i mirë ose një krahasim i mirë për mënyrën se si dhe jeta funksionon. Do e mbjellim tani që ta korim më vonë, këtë doja toja. Përshëndetje Giovanni, përshëndetje Fredi Gina, Edlira përshëndetje, Gashi përshëndetje, Elsa e ke Gashi me emrin, do më thënë Gashi emrin, a Elsa me emrin, a ma në Siltas. Okej, okay, basë në Siltas. Erisilda përshëndetje, Eva përshëndetje, Brunilda përshëndetje, falemderi që e këtu, Eranda, po, Marseda i përshëndeta, të gjithë të tjerët. Shumë falemderit që erdhët, shpresoj të dikush ka ngjitur me këtë gjë thash, me mesazhin që ndava sot, se në fund të ditës kjo është gjëja që unë bëj, ndaj mesazhet e mia. Edhe kujt i vlen mirë. Nëse nuk vlen, besoj që mesazhi i radhës do të ngjis ose do vlej. Kështu që shpresoj të jetë të vlefshme. Dhe unë po iki tani. Mirpafshim, bye bye.